Janë më shumë se 100 persona, kryesisht fëmi me aftësi të kufizuara, që kanë mbetur pa shërbime terapeutike prej fillimit të muajit prill në Ferizaj. Shoqata Hendikos Ferizaj nuk ka pasur mjete financiare për të mbuluar kostën e shërbimeve që ofrohen nga profesionistë të fushave të ndryshme, pasi Ministria e Drejtësisë nuk ka mbështetur vazhdimin e projektit, prej të cilit 60 persona përfitonin rregullisht nga seancat e Hendikos Ferizajt. Është për këto shërbimeve, domethënë komplet në krejt shtetin tonë, në këtë vend ku po jetojmë, ne janë të njëjtën situatë. Nuk ka mbështetje financiare as nga niveli qendror, as nga niveli lokal, sa i përket ofrimit të shërbimeve, ndikosi domethënë me 31 mars të këtij, 31 mars tip para një muaji domethënë kemi ndërprer shërbimet në mungesë të aspektit financiar. Edhe pse Ministria e Drejtësisë që është bën përgjegjëse për financimin e shërbimeve sociale, ka refuzuar projektin nga Hendikos për arsye shumë banale, ta quajmë për një çështje shumë teknike, të cilën nuk ka pas asnjë arsye ta refuzon. Kemi pas një indikacion edhe nga komuna se do të bani një shpallje për shërbime sociale, mirë po deri më tash nuk ka diçka të tillë. E dinë edhe ato, na i kemi njoftuar edhe me anë të emailit zyrtare se shërbimet janë ndërprer edhe po presim çka do të ndodhë. Në qerekun e parë të vitit, Ministria e Drejtësisë mbështeti vetëm 30% të shërbimeve të ofruara në organizatën e konsumit, por përkraje nuk e vazhdoi edhe për muajin prill. Drejtoria e Shëndetësisë dhe Mirëqenjes Sociale e Ferizajt i është zotuar konsumit se personat me aftësi të kufizuara do ta kenë mbështetjen komunale, por ende nuk është shpallur thirrja e premtuar. Kemi pas një bisedë kështu me Drejtorinë për Shëndetësi dhe Mirëqenjes Sociale dhe ato punë ka dikon 10 ditë që na kanë premtuar se kanë me bën një thirrje, mirë po ato thirrje ende nuk e kanë shpall. Ministria e Drejtësisë duke po ata se çka ka bën, prap ka e ka rishpall edhe një herë thirrjen. Mirë po kjo ndërpremja po shkakton regres edhe te fëmia dhe te stafi, se edhe stafi janë të gjithë profesional dhe janë të licencuar për këto, për mi ofruar këto shërbime, thjesht edhe stafi po fillojnë me gjetë punë dikon tjetër dhe tani ne po kthehemi në pikën zero prap me rekrutu staf të ri, me trajnu, me ofru mundësit që ato me mujtë me ofru pak ma letë ta shërbimit që i përve ofruin. Kjo përna shakëtën e ive, jashtë zakonisht në telashe, pjë shakëtën telashe edhe prendve dhe fmive, sa po kryoj një orar, një arëqmëri, pra po ketë një mujtë, dy mujtë, po ketë ndërprerje, po ketë regreste dhe po është shumë e fështirë për me morë vetën prap me fillu shërbimet. Ndërkohë po vazhdojnë punimet për ndërtimin e objektit me bazë në komunitet, ku do të vendosin edhe organizatat e personave me aftësi të kufizuara. Objekti afër kompleksit të ri të shkollave të mesme që po ndërtohet me nismë të diasporës, është mbështetur edhe me 150.000 euro gjatë një takimit të figurave të ndryshme publike dhe përfaqësuesve të bizneseve. Objekti parashihet të kushtojë dikon rreth 600.000 euro sipas një paralogaritje që kanë bën arkitekt. Mirpo ka shumë donatur të cilët janë shprej gatishmërinë që ta mbështesin me materiale të ndryshme, kështu që po besoj se shumë ato zvogëlohet sa i përket anës financiare. Konsumi ka marrë zotimin e bizneseve ferizajase se do ta përkrajnë me materiale e kryerje të punëve për ta bërë objektin gati si vjet për organizata që do të vendosen në të.